Plak, sa të bukur e pase këtë tablon. Hm? Këtë tablon, shumë bukur, ku e ke marrë? E, Ky është një kujtim në fakt nga gjyshi para se të hite në botën e përtejme mala. E, ma, e, ma, për gjyshin, sa... Ku e ke marrë, ma, bro? Ku të du dhe unë një si kjo për dhomën time? Pa, se di për zotin që të them. Aman, të lutem, zonë, e di që i ke dhurat nga gjyshi, po. Edhe me lek, po që nevoja ta marrë, të lutem, sa ma Jo, shumë. jo, jo, s'ka shans. Ama, burë, Është sentimentale për mu plako, nuk ka shans ta shes. Pa, më bu tash i se Po jo, po, sa lek do, të lutem, mos më vem sele, të lutem. Po, sa lek do, Të lutem, ma, e kupton gjyshi që ka ndru jetë plako. Që si ka, ma, burë, thjesht këtu ku e ke blej, ose sa lek e shet këtë kaq, shumë e thjesht. Mirë, ja, me që të kam shok merre 500.000 lekë. Ja, Pa seriozisht. gjyshin ama. Seriozisht. Po. 500.000 lekë. Sinqerisht. Për zotin. Hajde, të gëzosh, merë plak. Për zotin, e ke dhurat për me. Ta gëzosh. Shoku me mirë për kejtë. Alo, Duart? E, shiko, më duhet një pikturë si ajo që mora herën e fundit. Po, po, e kam dhurat, vetëm të lutem sa më shpejt. Rofsh, faleminderit. Hajde. Ua, sa tablo e bukur kjo. Ku e ke blerë këtë, Renato? Këtë në fakt e kam dhurat nga gjyshi që ka ndruar jetë.